Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Përzjeni uthull molle me sodë buke dhe do të mahniteni nga rezultati që do keni. Uthulla dhe soda kanë gjetur përdorim të zgjeruar në shumë kura shëndetësore dhe të bukurisë. Këto dy produkte janë tepër efikase, kushtojnë pak dhe gjenden lehtë në çdo dyqan ushqimor. Uthullën dhe sodën mund ta përdorni për të zmbrapsur një sërsë sëmundjesh. Përse duhet të kombinoni uthullën me sodën e bukës? Sipas të dhënave, uthulla dhe soda e bukës kanë një nivel të kundërt pH-i. Njëri është alkalin dhe tjetri është acidik, që do të thotë se kjo kur mundet që të konsumohet pa bërë dëme në organizëm. Rrjedhimisht ju do të përfitoni të gjitha vlerat pa rritur nivelin e aciditetit në trup. Vlerat më të rëndësishme të uthullës. Uthulla e mollës është një lëng i shëndetshëm që pastron trupin dhe gjallëron atë, eliminon toksina dhe ndihmon në metabolizimin e yndyrnave. Parandalon infeksionet urinare. Ndihmon në eliminimin e lëngjeve të tepërta, parandalon përtharjen e syve, përmirëson tretjen dhe parandalon konstipacionin, ul kolesterolin, trigliceritet dhe acidin urik, lehtëson kollën dhe dhimbjet e fytit, parandalon gurët në veshka, përmirëson shëndetin dentar. Uthulla përmban vitaminat A dhe B, acide yndyrore, enzima dhe shumë minerale, si që janë kalqëmi, fosfori, kaliumi, magnezi, sulfuri, zinku dhe hekuri dhe silikoni. Si të përgatisni kurën me sodë buke dhe uthull? Merni një gotë me ujë të ngrohtë dhe shtoni një lëngjeve me uthull molle dhe një majluge me sodë buke. Ne ju sugjerojmë gjithashtu që të zgjidhni sodë buke jo të pasterizuar ose si që përgatite një herë më parë. Si ta konsumoni, ju mund të pini një deri në 3 gota në ditë. Idealja është që ta pini me stomak bosh ose të paktën një orë për para se të ushqeheni. Nëse dëshironi të bëni një detoks të organizmit, pini nga një gotë për para çdo vakti. Disa ekspert e rekomandojnë këtë kur edhe kundër inflamacionit apo artritit. Kura e thjesht me uthull molle dhe sodë buke për të ulur tensionin e lartë. Shumica e njerëzve të cilët vuajnë nga tensioni i lartë përdorin medikamente të cilat shoqërohen me efekte anësore përfshirë pagjumësinë, marramendjen dhe kontraktime të muskujve. Por ju mund të përdorni shumë thjesht edhe disa ushqime ose produkte të cilat i gjeni lehtësisht në dollapin tuaj të kuzhinës. Pas përdorimit do të vëreni edhe efikasitetin e tyre të lartë. Çfarë ju duhet? Një majluge çaj me sodë buke, një lëngjeve me uthull molle dhe një gotë ujë. Çfarë duhet të bëni? Uthullën dhe sodën i tresni mirë tek gota e ujit. Konsumojni ato 2 herë në ditë për rezultate më të mira. Uthull molle dhe sodë buke për të ulur tensionin e lartë. Shumica e njerëzve të cilët vuajnë nga tensioni i lartë përdorin medikamente të cilat shoqërohen dhe me afekte anësore duke përfshirë pagjumësinë, marramendjen apo kontraktime të muskujve. Por ju mund të përdorni shumë thjesht edhe disa ushqime ose produkte të cilat i gjeni lehtësisht në dollapin e kuzhinës. Pas përdorimit ju do të vëreni edhe efikasitetin e tyre të lartë. Çfarë ju duhet? Një majluge çaj me sodë buke, një lëngjeve me uthull molle dhe një gotë me ujë. Çfarë duhet të bëni? Uthullën dhe sodën i tresni mirë tek gota e ujit dhe për rezultate më të mira konsumojni ato 2 herë në ditë. Pamja e lëkurës të fytyrës ka rëndësi të lartë për përshtypjen e përgjithshme që ne krijojmë te njerëzit, pasi që gjëja e parë që shohin njerëzit tek ne është fytyra.
Sidoqoftë, fytyra kërkon një kujdes të vazhdueshëm në aspektin e produkteve efikase dhe të shëndetshme, por kërkon edhe një stil më të shëndetshëm i të jetesës. Faktorë të ndryshëm ndikojnë në gjendjen e lëkurës që e kemi në fytyrë dhe njerëzit shpeshherë kanë probleme me shenjat, akne, njolla të diellit, rrudha e të tjerë. Për ta rikthyer bukurinë dhe vitalitetin e lëkurës, shumica e njerëzve prodhojnë produkte të shtrenjta komerciale, ndonse shpeshherë këto produkte janë thjesht jo efikase dhe të mbushura me kimikate të dëmshme. Por ekspertët thonë se ka disa mënyra natyrale për ta rigjeneruar, pastruar dhe freskuar fytyrën me kosto të përballueshme. Kjo maskë është kritikisht natyrale dhe të gjithë përbërësit janë të shëndetshëm për lëkurën. Maska i largon të gjitha problemet e lëkurës dhe e bën atë më të shëndetshme dhe më të pastër. Përbërësit që do t'ju duhen janë sodë buke, uthull molle, mjaltë dhe gjysmë limoni. Metoda e përgatitjes: shtoni një luk çaj uthull molle në një gotë të mbushur deri në gjysmë me ujë. Në një tas tjetër hidhni sodën e bukës dhe pastaj aty shtoni ujin dhe uthullën. Pasti ta keni bërë këtë, shtojeni lëngun që e shtrydhni nga një gjysmë limoni dhe përzjeni derisa të krijohet pasta. Përdorimi: pastroni fytyrën në mënyrë që t'i hapni pore dhe të eliminoni të gjitha grimcat e makiazhit. Me një copë pambuku, thajni lëkurën tuaj dhe pasti ta keni bërë këtë, aplikojeni maskën në fytyrë dhe lëreni të veprojë për 5 deri në 10 minuta. Në fund pastroheni atë me ujë të ngrohtë dhe prap me ujë të ftohtë për t'i mbyllur poret. Shëroni kërpudhat në thojë me uthull të mollës dhe sodë buke. A e keni ditur se kërpudhat në thojë mund të trajtohen me uthull të mollës dhe sodë buke? Këtë e mësoni në këtë video. Zakonisht nuk është një problem shumë serios, por mund të shkaktojë ndryshim në lëkurë, cilësi dhe në ndryshim të thojnve. Shkaku kryesor i kësaj gjendje është kontakti me objekte të kontaminuara si dyshemet e ndotura dhe mbathjet, po ashtu mund të shfaqet edhe si pasojë e sistemit të dobët imun dhe djersitjes të tepërt. Megjithëse në fillim nuk dallohet shumë si problem, me kalimin e ditës infeksioni me kërpudha të thojnve mund t'ju jap tone të verdha thojnë tuaj dhe bëhen të dobët dhe thyhen lehtë. Për fat të mirë janë edhe ilaçe natyrale të cilat ndihmojnë në eliminimin e kërpudhave që të mos shkaktojnë komplikime të tjera. Midis tyre është një ilaç i përgatitur nga uthulla e mollës dhe soda e bukës. Këta përbërës shërojnë kërpudhat në thojnë pa shkaktuar probleme anësore të dëmshme. Ky tretman parandalon në rritjen e mikroorganizmave, parandalon dobëstimin, zverdhjen e tyre si edhe thyrjen e thojt, po ashtu duhet patur kujdes edhe me rutinën e higjenës, sepse higjena është një faktor kyç te për i rëndësishëm. Si ta përgatisni ilaçin me uthull të mollës dhe sodë buke? Kompletoni ilaçin me uthull të mollës dhe sodë buke përmes dy hapave të thjeshtë. Së pari aplikojeni uthullën e mollës drejt në thonjë, më pas disa minutave sodën e bukës për të shpejtuar tretmanin kundër kërpudhave. Përbërësit janë 6 gota ujë, 1/2 e gotës uthull molle, 1/2 të lugës sodë buke. Përgatitja: ngroheni ujë derisa të arrijë temperaturën e tolerueshme të lëkurës. Shtoni uthullën e mollës dhe hidheni këmbët në legen dhe i lini aty për 15 minuta. I thani mirë më pas. Aplikoni sodën e bukës gjithashtu me kujdes. Sodën e bukës e vendosni drejt në thonjë dhe i lini të funksionoj për 15 minuta. E shpëlani më pas këtë tretman çdo natë për të përmirësuar gjendjen e thonjve të prekur. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!